Në kuadër të inspektimeve të punimeve që po kryen në disa lagje të qytetit të Shkodrës, kryebashkia Voldana Ademi ka inspektuar përfundimin e punimeve në bllokun e pallateve ose i Falltorës, një zonë që ndodhet në rajonin numër 1 të lagjes së Topanës të qytetit të Shkodrës. Në fjalën e saj para banorëve, Ademi tha se nuk ka probleme me kullimin, pasi janë sistemuar të gjitha kanalizimet e ureve të bardha të Zeza, ndërsa po diskutohet për parkimin për biçikletat. Nuk ka probleme me kullimin, janë sistemuar të gjitha kanalizimet ureve të Zeza, ureve të bardha, rrjeti ujit pishëm, infrastruktura mitoksore, ndriçimi rrugor, që këtu ka lidhje edhe shumë me sigurinë. Tani po diskutojmë edhe për përmirësimin e standardeve, që jo vetëm për parkimin e makinave që është siguru, por po diskutojmë me banorët se si mund të realizojmë edhe parkim për bicikletat, apo pjesë të tjera që lidhen me sigurinë më të madhe të ambientit. Unë mendoj që këtë bashkëni mund të realizojmë. Kuptohet që jam shumë e kënaqur që ne bajmë të mundur që me fondet tona lokale, në sajtë ata të angazhimit të gjithëve që janë këtu, që gjej rastin t'i falenderoj, projekti që ne kemi realizu në nxjerr faqen e bardhë për përmirësimin e infrastrukturës për një blok transhishëm ku ka një përfitim të madh të gjithë këtyre pallateve që e përdorin. Edhe ky është një investim nga fondet e Bashkisë Shkodër dhe kryebashkia Devi premtoi se do ketë ndërhyrje edhe në lagjet e tjera të qytetit të Shkodrës.